Mario Blejer është asi në nëmëngën që Edi Rama në shtypin e ditës, thuhet se ja ka hedhur në tavolin Bujar Nishanit, që të firmos si guvernator të Bankës së Shqipërisë. Emri Argentina se gjithmonë si pas shtypit, nuk ja ka mbushur mendjen kreut të shtetit që e ka refuzuar, duke i qëndruar garës së aplikimeve që ka shpadur me emra Shqiptar si pas kushtetutës. Burimet e Ora News pra presidentit dhe kryeministrit konfirmojnë që rregullimin në tryezën e diskutimit të ish guvernatorit të Argentinës, por që me gjithë eksperiencën e tij, nuk i ka puqur dot i det e dy shtetetarëve shqiptar për t'i dhënë bekimin si pasuesi Ardian Fyllanit në krye të Bankës së Shqipërisë aktualisht pa kokë. Fiks një vit më parë, Blejer ka qenë shumë pranë detyrës së guvernatorit, por jo të Bankës Shqiptare, por të Izraelit, duke qenë një nga të preferuarit e Benjamin Netanyahut, dëshirë që në fakt nuk ju realizua. Po kush është njeriu që me sa duket i ka prishur mendjen kryeministrit që nuk ka ndërmend të heqë dorë nga një huaj për Bankën Shqiptare? Mario Blejer është lindur në Cordoba të Argentinas në vitin 1948. Arsimin e lartë ka kryer në Universitetin Hebre të Jeruzalemit, ku diplomua në vitin 1970 për ekonomi dhe histori hebreje. Në vitin 1980, Blejer ju bashkua Fondit Monetar Ndërkombëtar si këshilltar në politikat monetare, kursin e këmbimit dhe politikat fiskale. Në mars të vitit 2001, Blejer pranoi ofertën për të qenë zëvendës presidenti Bankës Qendrore Argentinase, duke u larguar kështu nga FMN-ja pas 21 vitesh karriere atje. Pas dorëheqjes së presidentit të vendit, Fernando de la Rua në dhjetor, dhe të presidentit të Bankës Qendrore Roque Macarone në janar, Blejer u emërua si pasues i tij. Blejer mori kështu detyrën në periudhën më të keqe të ekonomisë argentinase, që prej krizës që njihej si paniku i vitit 1890. Politikat e tij për liberalizimin e ligjeve të falimentit dhe dollarizimin e ekonomisë argentinase gjetën këndvështrime mes bankave të nivelit të dytë dhe politikanëve. Kështu që pas vetëm 6 muajsh, ai dha dorëheqjen. Menjëherë më pas ju ofrua një post këshilltari në Bankën e Anglisë. Në Londër ai punoi edhe si këshilltari i programit ndërkombëtar për ekonominë nga viti 2004 deri në vitin 2007 dhe gjithashtu u emërua si drejtori i qendrës për studime bankare në Bankën e Anglisë. Në vitin 2008 pati një përpjekje për ta rivendosur Belierin si president të Bankës Qendrore të Argentinës, por shkarkimi i presidentit në detyrë nga ana e presidentes së vendit, Cristina Kirchner, u hoj poshtë nga gjykata e vendit. Gjatë kësaj kohe, Blejer ka qëndruar në Argentinë dhe ka shkruar editoriale për një prej gazetave më të mëdha në vend, Clarin.